Ditën e mërkurë, Kryeinspektori i Përgjithshëm Dashnor Sula zhvilloi një takim me drejtuesit dhe inspektorët e Autoritetit Kombëtar të Ushqimit, të cilëve u kërkoi të zbulojnë dhe ndëshkojnë krimin ushqimor në prodhim e tregje. Ai kërkoi zero tolerancë pas marrjes së denoncimeve dhe gjatë kontrolleve ndaj gjithë bizneseve që cënojnë sigurinë ushqimore, detyrim ligjor që drejtuesja e Autoritetit Kombëtar të Ushqimit Blerina Gjylameti garantoi se do zbatohet. Kjo vëmendje e veçantë është nisje shpresëdhënëse nga Dashnor Sula, ndërsa Blerina Gjylameti pas emërimit bëri kontrolle e ndëshkime të krimit ushqimor ndryshe nga 11 drejtuesit para saj. Nëse Kryeinspektori i Përgjithshëm Dashnor Sula dhe drejtuesja e Autoritetit Kombëtar të Ushqimit kanë vendosur ta godasin krimin ushqimor, duhet ta fillojnë nga importuesit dhe tregjet, të cilët nuk preken sepse kanë lidhje me kupolën e pushtetit. Një bazë e paprekshme e krimit ushqimor është rrjeti Big Market, Në pronësi të deputetit socialist Vullnet Sinaj, dominues me markete në Tiranë, Durrës, Fier, Vlorë e çdo qytet. Për Big Market vazhdojnë të bëhen shumë denoncime konkrete për produkte ushqimore të mykura, pa cilësi, të rrezikshme, të skaduara me data të korrigjuara, me etiketa prodhimi dhe origjinë false e pa të dhëna. Nisur prej faktit që kur Dashnor Sula ishte deputet, denonconte vazhdimisht krimin ushqimor, po i bëjmë një pyetje. A do kontrollohen realisht marketet dhe magazinat e Big Market për të ndaluar dhe goditur krimin ushqimor që organizon pronari deputeti i PS-së Vullnet Sinaj dhe e zbatojnë vartësit e tij? Në magazinat dhe marketet e Big Market ka punonjës të veçantë që falsifikojnë datat e skadencave të produkteve dhe i lënë në rafte që t'i blejnë konsumatorët. Ndërsa produkteve të skaduara, që nuk mund t'u korrigjohen datat disa herë, kryesisht produkte për fëmijë, nënprodukte mishi, pula, qumësht, bulmetra, konservime e ëmbëlsira, pronari i Big Market, deputeti Vullnet Sinaj nuk i asgjëson, por ua shet me çmim të ulët firmave që marrin tender ushqimesh për kopshtet, çerdhet, spitalet, policinë, ushtrinë e burgjet, ndërsa pronarët e firmave bëjnë pazare me drejtorët dhe i përdorin.